Përshëndetje, kemi harruar t'ju tregojmë një ofertë të kostumit Adidas nga 55.000 në 35.000 lekë të vjetra dhe jo vetëm në këtë ngjyrë, e kemi edhe në ngjyrë të kuqe, e kemi edhe në ngjyrë të bardhë, e kemi edhe në ngjyrë blu, e kemi edhe në ngjyrë të zezë me logo të bardhë. Oferta është degjeneruese, por kemi harruar t'ju tregojmë dhe këtë kostumin tjetër që e kemi pasur gjithmonë në ofertë 25.000 lekë të vjetra, por kemi harruar ta postojmë. Këtu jemi tek dyqani i vogël, ky është 150 metra katror modë. Ne nuk kemi qenë shumë aktiv këto ditë në rrjete sociale, sepse jemi akoma duke u zgjeruar. Plus kemi edhe dyqanin ton gjigant që është 500 metra katror modë. Gjithsej, me këtë magazinën e re, jemi 800 metra katror modë në total. Kështu që ta dini, kam sjell shumë furnizime të reja, shumë oferta ekstreme dhe degjeneruese. Vazhdoni të ndiqni veshje sportive Brian, surpriza të bukura do ketë për të gjithë ju. Ju përshëndes të gjithëve.